Zoti Bashta, do i njo Partia Demokratike zgjedhjet? Spari duhet kamera. Ora mos jeni pjekur shumë, se ka filluar dhe dielli tani. Spari duhet falënderoj nga zemra gjithë forcat pjesëmarrëse të NATO-s, veçanërisht forcat e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe gjithë vendet pjesëmarrëse me një ushtrim historik Defender Europe 21. Kam krenarinë e veçantë dhe privilegjin t'i uroj mirëseardhjen këtij ushtrimi pa precedent të NATO-s, që nga përfundimi i luftës dytë botërore në bregun lindor të Adriatikut dhe shprek krenarinë legjitime që Partia Demokratike, qeverisja jonë dhe unë rolin tim si ministri i jashtëm mundësuam atë që dikur duke si një ëndër e pamundur antarësimin e Shqipërisë në aleancën më të fuqishme politike ushtarake të botës. I uroj mirëseardhjen gjithë forcave aleate të kryesuara nga partnerin strategjik dhe i uroj forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, ndonëse në kushte tmerrësisht vështira prej neglizhencës 8-vjeçare, që ta mbajnë lart standardin, flamurin dhe krenarinë e kombit ton me pjesëmarrjen në këtë ushtrim të një rëndësie të veçantë strategjike, që do t'i tregoj të gjithë rivalve potencial të Aleancës Atlantikut Veriut, se Aleanca është e gatshme të përballet me çdo agresion dhe ta zbrapsë atë, dhe se vlerat rreth cilave ne bashkohemi janë të pacënueshme. Duke filluar me vlerat e lirisë, demokracisë, e duke vazhduar me stabilitetin rajonal ballkanik, që fillon me respektimin e kufive e integritetit territorial të gjitha shteteve, duke përfshirë Republikën e Kosovës. Le të jetë ky mesazh i qartë për çdo që ndoron kthimin e Ballkanit një fuqi baroti apo një teatr lojrash territoriale dhe një paralajmërim i qartë për despotët e Ballkanit, se kjo aleancë nuk është një aleancë ushtarako-politike, po një aleancë politiko-ushtarake në bazë cilës qëndron demokracia pra zgjedhjet e lira të ndeshme dhe sundimi i ligjit. Zoti Bashta, ndërkombëtar, një sekondë, s'kam mbaruar deklaratën. Së dyti, 25 prill është një masakër elektorale, viktima të cilës nuk është Partia Demokratike dhe deputetët tanë. Në rezultat ju flet qartë, besimi, shpresa, që zgjuam dhe bashkuam, pavarësisht prej rolit të paprecedent të krimit organizuar, parave të pistat krimit dhe, si qëta, edhe raporti paraprake ose be odirit, shkrirjes se vijave ndarëse me disë partisë dhe shtetit, nuk ja doli dot të zvoglonte apo të ulte për masat e një bashkimit të jashtë zakonshëm të shqiptarve. Ndaj dhe detyrimi ju një parë është para gjithë shqiptarve, jo thjesht dhe vetëm, para kandidatëve për deputet, apo para militantëve, mbështetësve të Partisë Demokratike që kanë bërë një betejë historike, duke pasur gjithçka kundër dhe ja kanë dalë këtë betejë bashkë me gjithë shqiptarët të rikthejnë shpresën dhe besimin se ky vend mund dhe do të ndryshojë. Thënë kjo, një gjë është e sigurt, ndërsa ne vazhdojmë mbledhjen dhe faktimin e manipulimit të masakrës zgjedhore të 25 prillit, gjithë kamerat dhe mikrofonet e medias lirë do të drejtojnë pyetjet legjitime tek autori i kësaj masakre, tek dyshja, apo mirë themi treshja, Rama Doshi Rakipi. Si i morën votat tre deputetet e Tom Doshit të listës së zezë departamentit të shtetit? Si i mori votat Van Gjush Daku i listës së zezë departamentit të shtetit, bashkë me tre përfaqësuesit e krimit në Durrës, Jurgis Çyrbin e kokainës e Plaren Dervishit, me Rahman Rajen e kokainës dhe familjes ti, klanit ti kriminal, dhe Ilin Dragji i Avdyleve? Si i morën votat djali i Aqif Rakipit dhe dhëndri Aqif Rakipit, një nga familjet e njohura kriminale të Peqinit?
si i mori votat Aurora Mara e Gent Mares, person kërkim ndërkombëtar për trafik droge, a mund pranoj Shqipëria, që nga një ranë, sot, mban me krenari, trashgimin, e antarësimit NATO gjatë kohës e qeveriste Partia Demokratike në këto ushtrim të pa precedent ushtarak, mban pra me krenari, këtë pesh, këtë përgjësi, që nga ana tjetër të shkatron themelit e demokracisë, viktimat e masakrës elektorale janë qytetarët shqiptarë, detyra jonë është të qëndrojmë fort dhe të luftojmë fort për rikthimin e demokracisë në vend, i cili është një nga kushtet kryesore që bëri të mundur antarësimin e Shqipërisë në NATO dhe është një kusht i patjetër për të avancuar drejt asaj që kemi premtuar dhe do bëjmë realitet me gjithë shqiptarët antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kjo betejë do bëhet në gjitha frontet, mënyrat dhe mundësitë që ekzistojnë dhe përfundimi i saj do të jetë i qartë. Rrëzimi i regjimit Rama Doshi Rakipi dhe kthimi i Shqipërisë shqiptarëve. Faleminderit.